Flasim në lidhje me emrin dhe kategorinë gramatikore të numrit. Siç e dimë, emri në gjuhën shqipe ka dy numra, ka numri njëjës dhe numri shumës. Me emrin në numrin njëjës kuptojmë që ai tregon një njeri, një kafsh, një send, një vend, si për shembull djalë, lule, qytet e të tjerë, ndërsa emri në numrin shumës tregon dy ose më shumë njerëz, kafsh, sende, vende e të tjerë, si për shembull male, lule, klasat e të tjerë. Tani për të formuar shumësin e emrave na ndihmon prapashtesa trajt formuese. Duhet të bëjmë dallimin ndërmjet prapashtesave trajt formuese dhe fjalë formuese. Me prapashtesa fjalë formuese kuptojmë parashtesat dhe prapashtesat që ndihmojnë në formimin e fjalëve të reja, ndërsa prapashtesa trajt formuese janë funksionin e mbarësave, sepse këto prapashtesa ruhen gjatë lakimit që bëhet lakimi pra i emrit në rasa. Si mund ta bëjmë shumësinë e emrave? Për të kaluar numrin emrat nga numri njëjës në numrin shumës, shpesh nuk ndryshon formë dhe në këtë rast nuk përdorim asnjë mjet trajt të formues, për shembull një nxënës disa nxënës, një lule disa lule, një muaj disa muaj, një bim disa bim. Me prapashtesa të ndryshme si për shembull burru, burra, flutur, flutura, klas, klasa e të tjerë, me ndërrime tinguj si për shembull mik, miq, plak, pleq, fik, fiq, cjep, cjep, e të tjerë. Me prapashtesat, si edhe me ndërrime tinguj një kusisht, breg, brigje, shtek, shtigje, rrezik, rreziqe, pyll, pyje, lëng, lëngje, e të tjerë. Tani, cilat janë prapashtesat trajt formuese që na ndihmojnë neve për formimin e numrit shumës? Një, ne mund ta bëjmë me anë të mbarësa me anë të prapashtesës ë, si për shembull futbollistë, oficerë, ambasadore e të tjerë. Me anë të prapashtesës a, thika, kumbulla, bishtaleca, trekëndësha. Me anë të prapashtesës një, inj, enj, si për shembull lumë, lumej, gjarpër, gjarpërinj. Lëmë, lëmenj, hero, heronj, budala, budalenj, e të tjerë. Gjithashtu, ne kemi me prapashtesën ërë, si për shembull prind, prinder, princ, princer, mbret, mbretër, e të tjerë. Me prapashtesën e, si për shembull tregime, albume, vëllime, divane, argumente. Me prapashtesën ra, mallëra, shira, djathëra, era, mishra, gjëra, e të tjerë. Tani, ne kemi thënë që kemi emrat abstrakt. Emrat abstrakt kryesisht përdoren në numrin njëjës. Ama kur i kalojmë në numrin shumës, në këtë rast ata konkretizohen. Gëzim, gëzime, për shembull, ata kishin dy gëzime në të njëjtën ditë. Në këtë rast kur emri gëzim është përdorur në numrin shumës, ai nga emër abstrakt konkretizohet, pra prashë ndërrohet në një emër konkret. Tani, ne kemi disa emra në gjuhën shqipe që përdoren vetëm në numrin njëjës. Cilët janë ato? Janë emrat e përveçëm si Tiranë, Mimoza, Drin, e të tjerë. Kemi emrat abstrakt, Dashuri, Guxim, Arsim, Barazim, Trishtim, e të tjerë. Emrat përmbledhës si Vëllazëri, Grari, Vajzëri, Njerëzi, Bota, duhet i përdojmë gjithë një pra në numri njëjës. Kemi emra lëndësh si për shembull Gëlçere, Benzin, Vaj, Djath, Mish, e të tjerë. Emra që tregojnë drejtime horizonti dhe dukuri atmosferike, për shembull vez, dëbor, breshër, përdoren në numrin njëjës, apo drejtime horizonti veri, jug, lindje, perëndim. Emrat e shkencave të lëndëve, për shembull gjuhë, fizik, anglisht, matematik, kimi, e të tjerë, janë edhe disa emra sëmundjesh që ne i përdorim vetëm në njëjës, si për shembull fruth, li, kol, zhebe. Si që kemi emra që përdorim vetëm në njëjës, kemi emra që përdorim vetëm në shumës. Janë disa emra e vendet, si për shembull Alpet, Viset, Andet, Apeninet. Janë sendet që janë të përbëra nga dy pjesë, qorape, doreza, pranga, syze, skit, e të tjerë. Shumicë frymorësh, si dhëndë, plakat, shtojzovallet, lëndë si mas, markarona, qelqurinat, argjendet. Disa emra abstrakt, lajkat, tekat, gjepurat, të korrat, të mbjellat, dhe disa emra sëmundjesh si shytat, ethet dhe grykët.